president, kam një pyetje që më vjen natyrshëm. Kur të gjitha mbajmë mend presidentin Clinton që doli në atë komunikim me qytetarët e tij që njoftoi për atë çfarë po ndodhte. Kur doli Clinton, a ishte raccorduar me ju për atë çfarë po bënte? Sì, sì, e c'era stato una consultazione continua tra gli alleati. Po, po, kishim pasur një konsultim të vazhdueshëm me aleatët. Clinton u tregua shumë korrekt në marrëdhëniet me aleatët europian, edhe në drejtimin e veprimeve ushtarake, Clinton i u tregua shumë korrekt. Patëm kontakte të vazhdueshme, le të themi, dhe përpara veprimeve ushtarake. Ne folëm bashkë dhe ai më tha, ne kuptojmë që Italia është afër, që ka marrëdhënie historike me Serbinë, mund të jetë në një pozicion të vështirë, dhe më tha, nëse unë do të preferoja të vija në dispozicion bazat ajrore, pa marrë pjesë drejt për drejt. Può essere in una posizione difficile e mi disse se io non preferissi mettere a disposizione le basi aeree senza partecipare direttamente. Io gli dissi di no. Por unë i thash jo, i thash se unë desha të merja pjesë në menaxhimin politik të konfliktit, dhe kështu që e kuptoja që kjo gjë sillte përpasoj, edhe që të merrej përsipër plotësisht përgjegjësia edhe nga pikpamja ushtarake. Por marrëdhënia me Clintonin që është shumë e ngushtë gjatë gjithë kësaj ngjarjeje, dhe kjo ngjarje që është shumë komplekse edhe në aspektin politik, e pastaj mbase flasim më tej për këtë.